Edhe në qoftë se Europa e braktis Amerikën, është shumë e vështirë mbrojtja e Europës pastaj. Kështu që praktikisht është situatë e tensionuar, por që me ritmet e tanishme, siç e përmendëm pak më përpara, Amerika mund ta mbajë vetë në këtë luftë, në kushtet që flasim. Por në këtë rast, për Turqinë, sa e vështirë është rei pra për të ruajtur balancën mes interesave të saj, sigurisht, por nga ana tjetër kemi edhe presionin ndërkombëtar që ndikojnë. Praktikisht pozicioni i Turqisë si një shtet antar i NATO-s është i qartë. Ne të paktën duhet jemi të sigurt kur flasim që nuk mund të sulmohet NATO, nuk mund të sulmohet Europa. Turqia absolutisht në këtë rast do mbajë anën e vendeve, edhe të vendeve të Bashkimit Evropian, të Europës Perëndimore, pra që kërkojnë negociata në vend të një konflikti të armatosur. Siç e përmendëm në rastin e Turqisë, çështja është më tepër politike se sa ushtarake. Siç ishte çështja e votave, pasi do të kemi parasysh që dhe regjimi i Erdoganit në Turqi nuk është më aq i dashur. Pra ka një oponencë. Nëse do flasim për Turqinë nga ana politike, do kemi parasysh që zona e Stambollit, zona perëndimore e Izmirit, ku është e mbështetur një pjesë e madhe e kulturës së Turqisë, po dhe edhe e shërbimeve turistike, pra e ekonomisë së Turqisë, është një zonë e cila mendon ndryshe dhe praktikisht ka vite që tregon një qasje ndryshe ndaj Erdoganit. Por në këtë rast, siç po flasim tani, për sa i përket regjimit të Ayatollahu dhe SHPA-s, është e pritshme që ndërhyrja e Turqisë të jetë në formën e neutralitetit. Pra ne kërkojmë dialog dhe konsensus në mënyrë që konflikti të shuhet sa më shpejt. Nga ana tjetër kemi pasur një deklarat nga ana e presidentit të SHPA-s, Rei Donald Trump, pra sa i përket aleatëve europianë, të cilët nuk kanë pranuar që të dërgojnë anijet pranë Hormuz. Mendon se të gjitha këto kritikat që vijnë nga ana e SHPA-s janë ndoshta një strategji presioni ndaj aleatëve? Praktikisht, në momentin që kur Donald Trump u rizjodh presidenti Shteteve të Bashkuara, pritej që qasja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk do ishte më e njëjta. Pra, pritej një qasje atipike politike. Pritej një qasje e cila do ishte më agresive ndaj politikës së jashtme apo ndaj vendeve të tjera. Do të kemi parasysh, kemi të bëjmë me doktrinën MAGA, Make America Great Again. Ky është parimi bazë. Make America Great Again, testin e parë e bëri në Venezuelë. Testi dytë është në Iran, ndërkohë mos harroni që presidenti Trump dje tha që përpos luftës me Iranin ne jemi të gatshëm edhe për të futur në Kubë. Pra, Amerika nuk e ka problem për fshirje në disa fronte, sepse ka kapacitetet ushtarake për ta bërë këtë. Nëse do flasim për politikën globale e cila do vendoseshe në një presion Europa në këtë rast, do ishte çfarë do ndodhte nëse Republika Popullore Kineze do të sulej Tajvanit. Këtu duhet parë qëndrimi europian, se praktikisht edhe nëse do flasim për Iranin, për Europën, ky konflikt është i largët. Mënyra e vetme se si ky konflikt ndikon në Europë është ngushtica e Hormuzit dhe transportimi i naftës, e cila nga Amerika në këtë rast u bë një lëshim i radhës. Mos harroni që për herë të parë, mbas kaq shumë viteve, u bë zhbllokimi i naftës ruse. Pra teknikisht nuk ka më naftë që kalon nga Irani, por është naftë që vjen nga Rusia. Rusia e vazhdon tregtinë me Iranin. Pra mund të jetë edhe e njëjta naftë e cila shkon me një çmim tjetër drejt Europës. Thjesht ka ndryshuar rruga e naftës, përsa i përket çështjes ekonomike, por ama furnizimi me naftë vazhdon përsëri të jetë i njëjtë. Dhe praktikisht Europa në këtë rast është momenti për të mbajtur një qëndrim. Kemi të bëjmë për faktin që Europa dhe Amerika bën një konferencë në Munich për sigurinë, ku deklaruan bashkëpunimin. Po ky bashkëpunim me sa duket ishte vetëm në letër. Ne nuk po shikojmë ende një reagim zyrtar ushtarak nga Europa. Kemi Francën e cila ka çuar luftanijet në Mesdhe, kemi Britaninë e Madhe e cila ka çuar avionët në Çipro, por ama është vetëm kaq. Në momentin që flasim, Europa qëndron në formën stand-by. Pra jemi në gatishmëri të plot, por ende të papërfshirë në një sulm ushtarak të drejtë për drejtë.
Mirë, Rej, për ta mbyllur pyetja e fundit, ndërkaq kush ka më shumë për të humbur pra se i përket këtij konflikti ose përplasje? Kemi këtu Iranin, Izraelin apo nga ana tjetër është ekonomia botërore është do të humbas? Atëherë duhet të kemi parasysh disa elemente. Për sa i përket ekonomia globale momentalisht është në krizë. Asnjë konflikt i armatosur nuk i shërben ekonomisë globale. Çdo luftë përkthehet në rritje çmimesh edhe praktikisht një jetesë më të vështirë për qytetarët. Po të flasim në aspektin e shkurtër, siç jemi në këto momente, absolutisht që Amerika është fituese. Qartë. Ajatollahu vdiq, koka e gardës revolucionare u pre, Ministri i mbrojtjes iranian është vrarë, shërbimi i inteligjencës iraniane është goditur rënd. Po të kemi parasysh deklaratën e presidentit Trump të para 2 ditëve, ishte që Iranit në këto kushte siç janë bërë bombardimet deri tani, i duhen 10 vite për të rimëkëmbur. Dhe 10 vite me teknologjinë e sotme të kohëve moderne nuk janë pak. Është dëm shumë i madh. Në qoftë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosin përfshirjen e ushtrisë, pra të vendosen me muskuj të plot në Iran, situata bëhet akoma më e rëndë. Pra do shtohet numri i jetëve njerëzore të humbura, po praktikisht Irani e ka shumë të vështirë që në një përballje të hapur, të plot ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të prevalojë, të dalë triumfues. Irani po luan në një formë tjetër në lindjen e mesme, e cila është lufta në shkallë të gjerë. Do të kemi parasysh edhe një element tjetër i cili po ndodh sot në kushtet që ne po flasim. Është Izraeli i cili ka sulmuar Libanin. Kjo për shkak se Hezbollahu, si një nga proksit i Iranit, sulmoi me raketa. Deteriorimi në lindjen e mesme mund të sjellë në një lloj faze të re, e cila shteti i Izraelit nga teknologjia që ka nuk deli humbur, por ama shkatrimi që sillet shtetit të Libanit, humbja njerëzore, civile në këtë rast, edhe ushtarake, se dhe ushtarët njerëz janë në fund të ditës, do kaloj kolosale. Pra praktikisht kemi të bëjmë me një rajon i cili nuk po gjen paqe, që nga periudha në Gaza deri tani nuk po gjen paqe. Se si do bëhet paqja, duhet ulemi në negociata, por ama çfarë është e qartë sot në kushtet që flasim, është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e pranojnë një regjim si regjimi i Ajatollahut. Pra nuk e pranojnë një regjim i cili është autoritar dhe një regjim i cili është shtypës ndaj vetë iranianëve. Po të kemi parasysh edhe qasjen që kanë mbajtur Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë përfshirë totalisht ushtarakisht në Iran. Po janë përfshirë vetëm në sulme raketore dhe sulme nga qielli nëpërmjet avionëve. Sepse pikërisht ajo çfarë synojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës është që regjimi i Teheranit duhet të bjerë nga vetë qytetarët iranian. Nuk e kanë problem Shtetet e Bashkuara për të vrarë liderin tjetër suprem të Iranit. Irani është një republikë teokratike, autokratike nga ana tjetër dhe që sundon me grusht të hekur mbi Iran. Nuk e kanë problem ata sado njerëz të vriten. Për Iranin këto janë thjesht kosto kolaterale njerëzore, po nuk është se ka një ndjeshmëri. Se një shtet i cili nuk tregon ndjeshmëri ndaj qytetarëve të vet, sepse 30.000 të vrarë nuk janë pak. 30.000 iranian të vrarë nga regjimi, gjatë protestave për demokraci. Pra pikërisht, kjo është edhe loja që tenton të bëjë Shtetet e Bashkuara në fund të ditës. Nuk